minutësh. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin më të ri të lajmeve 21 minuta. Zëvendës Kryeministri Sërbis, njëherë është Ministri Punve të Brendshme Ivica Dačić, ka thënë se është vrarë personi që në orët e para të së entës vrau një polic në Sërbi. Identiteti personit të vrarë nuk është përmendur në komunikatën e lëshuar nga autoritetet sërbe pas ditën e sotme. Mediat sërbe kanë publikuar fotografin e Faton Hajrizit me njëherë pas vrasjes së tij. Aty shihet trupi i tij shtrir në tokë. Hajrizi dyshohet se vrau policin sërb Nikola Krsmanović dhe plagosi Vjekoslav Iličin, i cili ndaloi veturën në të cilën ishte ulur. Sipas informacioneve të para, Hajrizi ka tentuar të kaloj Drinën dhe të Ratisët në Bosnjë dhe Hercegovinë, por nuk ja ka dalë, prandaj është fshehur në një kompleks të braktisur fabrikash. Qeveria e Kosovës i ka dërguar komentet e saj në Bruxelles për çështjen e zbatimit të marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve. Ndërkohë, shefi i politikës së jashtme të BE-s, Josep Borrell, përsëriti kërkesën që palët urgjentisht të fillojnë së zbatuari marrëveshjen. Një marrëveshje tjetër midis Kosovës dhe Serbisë që nuk po gjen zbatim është ajo për hapjen e urës mbi lumin Ibër, pavarësisht një dakordimi të arritur më 2014 midis palëve në Bruxelles për heqjen e barikadave të vendosura nga strukturat sërbe dhe për rivitalizimin e urës. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri më tani, edhe pse rivitalizimi i urës kishte përfunduar nga BE-a më 2018 dhe që kishte kushtuar 1.5 milion euro. Kryeministri Kurti së fundmi ka shtuar thirrjet për hapjen e urës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila po qëndron në mbretrin e bashkuar, ku po e përfaqëson Republikën e Kosovës në samitin e 4 të Komunitetit Politik Evropian, është takuar me presidentin e Francës, Emmanuel Macron. Presidentja Osmani dhe presidenti Macron kanë diskutuar mbi rëndësinë e ecjes përpara drejt integrimit të plotë të Kosovës në strukturat euroatlantike. Me presidentin Macron diskutuan mbi rëndësinë e ecjes përpara drejt integrimit të plotë të Kosovës në strukturat euroatlantike, në partneritet me aleatët tanë dhe në dobi të të gjithë qytetarëve tanë pa dallim, ka thënë presidentja Osmani. Presidentja Vjosa Osmani është takuar edhe me kryeministrin belg Alexander De Croo në kuadër të samitit të liderëve të Komunitetit Politik Evropian. Ajo tha se ka falendëruar për mbështetjen, derisa shtoi se kanë diskutuar për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Diskutuam rëndësinë e integrimit euroatlantik të Kosovës, antarësimin në organizata ndërkombëtare dhe angazhimin tonë të përbashkët për të thelluar bashkëpunimin midis dy shteteve tona, shkroi presidentja Osmani. Ministrja e punëve të jashtme të Japonisë, Kamikawa Yoko, sot viziton Kosovën. Vizita e saj zhvillohet me rastin e 15 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike ndërmjet Kosovës dhe Japonisë. Para vizitës, nëpërmjet një mesazhi, ajo është shprehur se zhvillimi ekonomik i Kosovës është thelpsor për paqen dhe stabilitetin në rajon. Kryediplomatja japoneze gjatë vizitës do të takoj kryeministrin Albin Kurti si dhe ministrën e jashtme Donika Gërvala. Gjithashtu, ajo do të takoj edhe ish presidentën Atifete Jahjaga. Gjykata e Prishtinës e ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me 12 vjet burg Ekrem Bajrovićin për krime lufte ndaj popullsisë civile në Istok dhe fshatrat përreth në vitet 1998-1999. Në këtë dënim do t'i llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim. Dosja e prokurorisë thot se Bajrović ka kontribuar në aplikimin e masave represive të vrasjes, bastisjes, rrahjes, maltretimit, arrestimit, torturës dhe trajtimit në mënyrë shnjerëzore të popullatës civile. Sipas prokurorisë, ai ishte pjesë e forcave policore dhe ushtarake që vran 15 civil të nacionalitetit shqiptar në fshatin Staradran më 8 maj 1999.
Prokuroria themelore në Prishtinë është ka zhvilluar sot një aksion kundër fajdës. Vastisjet, siç është bërë e ditur në një njoftim, janë kryer në orët e para të mëngjesit të sotëm. Katër persona janë vënë pranë nga njofton prokuroria, ndërkaq paralajmëron se ndaj të arrestuarve do të ndërmerren edhe veprime të tjera ligjore. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka publikuar raportin Politizimi i KPM-s, analizë e ligjit për Komisionin e Pavarur të Medjave, të cilin Kuvendi Kosovës e miratoi më 11 korrik 2024. Nga analizimi këti ligji, i KD-ja ka gjetur se pavarësia e garantuar me kushtetut për një institucion të pavarur si KPM, të tërsohet në varësi të këti institucionin ndaj partis në pushtet. Florian Smajli, hulumtues në IKD, ka thënë se kjo qasje është rrezikshme dhe cënon drejt për drejt vlera dhe parimet e demokracis të mishëruara në kushtetutën e Kosovës. Hulumtuesi tjetër, Gzim Shala, ka thënë se dispozitat që kanë të bëjnë me procedurën e përzgjedhjes së antarëve të KPM-s mundsojnë parti në pushtet që lehtësisht ta politizoj atë. Shkatron tërsisht pavarësinë kushtetuese të këtij institucioni, duke e shëndruar këtë institucion si një institucion vartës të kuvendit, edhe që është let indikushëm edhe nga qeveria. Edhe IKD-ja gjithashtu konsideron se kjo qasje e ligjit të ri të KPM-s është e rrezikshme edhe cënon drejt për drejt vlerat edhe parimet e demokracisë të mishëruara në kushtetutën e Republikës së Kosovës. Gjithashtu duke u nisur nga ajo se ky ligj nuk ka pasur përkroje as nga faktorët ndërkombëtar, as nga shoqëria civile, as nga mediat dhe as nga opozita, atëherë në kjo mënyrë veprimit tregon qartë asaj se miratimi i këtij ligji ishte vullnet vetëm i opozitës. IKD ka gjetur se rritja e numrit të anëtarëve është një vendim i pambështetur në një analizë reale, edhe nuk përkon me nevojat e funksionimit adekuat të KPM-s. E kemi parasysh se nëse ky projekt ligj do të shkonte tek presidenti i Republikës së Kosovës, për dekretim definitivisht është dashur që do duhej që të aplikonte të drejtën e saj kushtetuese për kthimin e projekt ligjit në kuvend. Mirë po, dje do thotë ky projekt ligj ka shkuar për vlerësim në gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës. Dhe sipas ligjit për gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës dhe rregullorës punës së kuvendit, a projekt ligje në fjallë nuk ka shkuar fare tek presidentja. Kuri Kosovës ka shprehur gatishmërin për të kontribuar në hartimin e projekt ligjit për realizimin e të drejtës për gjykim brenda fatit të arsyeshëm kohor. Me gjitha të u tha se ky projekt ligj është kompleks dhe ka kostë të lartë bugjetore që duhet të jetë parasysh nga Kuvendi i Kosovës. Kryesuesi KGK-s Albert Zogaj tha se ky institucion ka dhënë komentet e para në grupet punuese për këtë nismë qeveritare, mirë po shtoj se do të ketë një kërkes që gjyqtari qështjes të ketë mundësi të reflektoj mbi urgjencën e lëndës dhe po ashtu të ketë një justifikim për të treguar pse është penguar procesi gjyqësor në një kohë të caktuar. Antari KGK-s, gjyqtari Artan Abazi, tha se barën kryesore për këtë projekte që duhet të ketë KGK-ja, pasi e ka rolin kyç në zbatimin e ti. Do të besojmë që do të japim edhe komente të tjera. Kemi propozuar që nëse përfundimisht ke nis shkon në kuvend, atëherë ketë një mundësi për letër urgjenci drejtuar drejt gjyqtarit çështje dhe të ketë një periudhë kohë kur gjyqtari do të ketë mundësi me reflektu mbi çështjen dhe urgjencën, të ketë edhe justifikim ndoshta për shkaqet që kanë penguar procesin gjyqësor në kohë të caktuar, në mënyrë që pastaj edhe komisioni ose paneli që do të përfundimisht do të merret me çështjen, të ketë thënë të qarta për shkakun e vënësës në çështje. Megjithatë, është një nismë komplekse, ka qëndrime të partnerëve dhe të ekspertëve, por ne do të jemi si institucion të involvuar intensivisht dhe besoj që edhe komentet tona mund të jenë shumë të dobishme për faktin se si përfundim ne duhet ta implementojmë atë ligj. Impakti financiar do të jetë i jashtëzakonshëm, pra do të kemi një ndikim të jashtëzakonshëm financiar, por që në momentin kur kuvendi miraton një nismë të tillë, do të ketë parasysh besoj edhe mbulimin financiar të kërkesa potenciale për kompenzim. Megjithatë, më e konfirmo këtu që propozimet e KGK-s do të jenë serioze. Nëse është e nevojshme që ky ligj të futet në fuqi, nëse ka parapo parsysh me organet kompetente, pushtetet e tjera, atëherë mirë kishte me qenë dhe plotësisht pajtonë me rekomandimin e Asamblesë Kryetarëve që gjykatat respektivisht sistemi gjyqësor ta ketë rolin kyç, nga se në fund të fundit ne kena me zbatu këtë ligj.
dhe të mos shkaktojmë më tepër probleme se sa ta zgjidhim atë. Nga se po që se do të në paraqiten problemet, edhe të tuk e pas parasysh që kemi edhe numër të madhë lëndëve, atë vetëm do të abënim të pa qartë situatën. Misioni i NATO-s në Kosovë KFOR sot ka publikuar një video nga ura e ibrit në Mitrovic për të treguar se në atë zonë po patrullojnë. Në këtë video, KFOR i shkruan për njësit kënën që janë ekipe speciale me qenë të trajnuar, të cilët të mund të detektojnë eksplozivët dhe të sinjalizojnë ushtarët. Njësit kënën janë ekipe speciale me qenë shumë të trajnuar. Ata regulisht kryen inspektime për të mbajtur sigurin dhe qetsin. Ata mund të detektojnë eksplozivët si ato si përfaqësore, si ato nëntokësore. Kur një qenë zbulon një eksploziv, a i ullët dhe sinjalizon stërvitësin e ti. Lidhja mes qenit dhe pronarit të ti është esenciale për suksesin e ekipit, thuhet në përshkrimin e videos. Një numër i madh i institucioneve në botë të raportuan problemet të theksuara me internetin mëngjesin e sotëm. Nga një ndërprerje masive u goditën bankat, mediat dhe linjat ajrore të cilat shkaktuan një kolaps global. Kompania për furnizim e energji elektrike Kosovës, KESKO, ka bërë të ditur se është prekur nga kolapsi kibernetik që ka përfshirë tërë botën. KESKO ka thënë se të gjitha kërkesat po hasi në vështirësi për t'i procesuar në departamentet përkatëse për shkak të rënjes së sistemit kompjuterik. Ky problem nuk është specifik në KESKO, por është problem që ka afektuar të gjitha kompanit e mëdha globale. Ekipët përkatëse janë në kontakt me kompanit botërore si Microsoft, CrowdStrike Global e të tjera dhe popunohet në zgjidhjen e këtij problemi, njoftoi KESKO. Njësia Nacionale për Siguri Kibernetike ka thënë se incidenti shkakton probleme gjatë ristartimit të sistemit operativ Microsoft Windows. Para pak orësh u raportua se ka rënë sistemi qendror i Bankës së Kosovës. Pas këtyre raportimeve, Banka Qendrore e Republikës së Kosovës ka njoftuar se sistemi ndërbankar i pagesave, i cili është një sistem kombëtar i pagesave, është plotësisht funksional dhe nuk ka pasur asnjë ndërprerje në aktivitetin e tij. Por, si pas Bankës Qendrore të Kosovës, disa nga shërbimet online të ndonje banke të caktuar janë ndikuar pjesërisht nga problemat. Por, si pas BÇK-s, edhe këto shërbime porikthehen gradualisht nga banka pa asnjë pasoj. BÇK-ja bën me dije se nuk ka pasur sulme kibernetike në sistemin bankar dhe nuk ka pasur asnjë rrezik për të dhënat apo sistemat. Si pasoj e disa ndryshimeve teknike të aplikuara nga ofrues global të shërbimeve, disa nga shërbimet online janë kufizuar për një kohë të caktuar, thuhet në njoftim. Mbi 1000 raste të reja me kancer janë identifikuar në 6 mujorin e parë të këtij viti, duke shënuar rritje kështu për 5% të pacientëve të prekur me këtë sëmundje malinje, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Kanceri i gjirit vazhdon të dominoj derisa mbi 200 gra dhe një burr janë diagnostifikuar në stadit të ndryshme të sëmundjes. Kështu thot drejtori klinikës onkologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës, Ilir Kurtishi, derisa tregon se pas kancerit të gjirit, më i shprehuri është ai mushkrive, ku brenda 6 muajve ka prekur rreth 170 pacient të gjinisë mashkullore. Që ne i kemi momentale dhe cilat i kemi në përpunime sipër, del që për këto 6 muaj gati të kemi një numër prapërsisht të njëjtë se vitin e kaluar, që se këto 2 muaj të fundit kemi pak më pak, dhe ndoshta pak më shumë se vitin e kaluar, pra në rreth 1.050 raste të reja të identifikuara me kancer të llojeve të ndryshme, me dominim edhe këtë vit të kancerit të gjirit, dhe janë edhe dikun 225 femra të cilët janë identifikuar deri këtë moment me kancer gjiri dhe të cilët janë lëmbur për trajtim në klinikën tonë. Me njërë pasaj vinë sëmundjet e mushkive të meshkujt dhe janë dikun 170 pacientë identifikuar me kancer të mushkive
ndërkash pas këtyre dy patologjive të shpeshta janë edhe smundje të sistemit gastrointestinal, edhe ky numër është, do të nëse marrim total si zore trakt pas smundje, tumorale të zorës trashtë, lukthit të pankreasit të mëlqis, atëre dominon edhe i dominon pra dhe mushkit edhe tumoret e gjithë. Një rritje ndoshta pak më të lehtë për 5%. Këtë vit ka qenë vetëm një rast me kancer do të gjithë mashkull. Numri i madh i pacientëve që i frekuenton klinikën bën që puna të jetë shumë e lodhshme, shumë e sfidë dhe të ketë do të një impakt shumë të madh edhe në organizimin e krejt kësaj procedure. Ne gjatë 6 muajve të parë kemi pas 3 infermierë të cilët kanë migruar në botën e jashtme dhe kanë hyrë vendet e tyre të punës dhe këtë muaj, pra muajin korrik, edhe dy tjerë do të vazhdojnë jetën e tyre dikun tjetër dhe ne me kohë kemi lajmëruar dhe do të çkokon për nevojat tona. Nga atëherë jo, meqense nuk ka pas konkurs. Ne në klinik kemi do të 24 infermierë në shërbimin e kimioterapisë. Dhe kemi 13 teknik të radioterapisë. Në banën e sociale që ndojmë shumë mirë, dhe unë edhe herën e kaluar do të para një javë kom tregu se ne kemi mbi 90% të barnave të listës esenciale, ndoshta edhe më shumë. Dhe mendojmë që me ardhjen e disa barnave të cilët janë tenderuar nga Ministria e Shëndetësisë, barna të cilët është dashur kemi prit për ta disa muaj, të cilët nuk kanë pas autorizim marketingu dhe 5 nga ta vesh kanë në ri. Komuna e Hanit të Elezit ka zgjidhur problemin rreth furnizimit me ujë të pijes në këto ditë me temperatura të larta. Po punohet në rregullimin e parçeve dhe zhvillimin e turizmit malor. Aktualisht po bëhen përgatitje për pritjen e mërgjimtarve. Në anën tjetër, qeveria nuk ka alokuar mjete për projektet e planifikuara. Për të gjitha këto, kolegu Batir Cakolli ka biseduar me kryetarin Mehmet Balashin. Po e përballojnë banorët e komunës tani të letit gjithë këtë të nxehtë kur temperaturët dhe që janë shumë të larta. Natyrisht gjithë Kosovën që ka kap kjo valja të nxehtët, ne po mundohemi me rekomandime, njoftime për mes rrjeteve sociale që s'paku të rekomandojmë ata që të nxehtët të kenë kujdes dhe mos moshat e shtyra, ofrimin e shërbimeve në rastet të ndryshme kur ata kanë probleme shëndetësore në qendrën e shërbimit mjekësor në anë të letit, po mundohemi që ajo që ka qenë një problem jetik me çështjen e ujit që si këtë vit jemi tepër mirë që ka qenë një lehtësim për të përballuar këtë ditë të nxehtë. Edhe ne pas dëshirës këtë bisedë ta realizojmë bishkët e komunës suaj, shihet një bukurie e rrallë natyrore, sa është punuar që edhe turizmi të kushtohet një kujdes edhe këto rrethana. Me thot drejtën, në objektivat e mija ka qenë një prej objektiva ka qenë dhe zhvillimi turizmit të qëndrushëm, sepse unë e lezit nga vetë konfiguracioni ka potencial për zhvillimin e turizmit të qëndrushëm. Ne jemi kujdes, si dhe mësë me artimin e projekteve që t'japim kaje zhvillimit të turizmit, kemi disa nga projektet të gatshme që presim vetëm të budgetin, se vijet budgetore të shumë se nga mund të cilëm ato mjetët, edhe të vazhdojmë sepse turizmi është një prej zhvillimit ekonomik që konsiderohen është më i mirë dhe më i shpejtë. E përmendet mjetet, buxhetin, këtë vit keni pasur probleme edhe me qeverinë qendrore, kur ajo nuk ka ndarë mjetet mjaftueshme sipas proporcionit me numrin e banorëve për projektet e përcaktuara nga ju. Sa u ka sjellë probleme mungesa e mjetëve për realizimin e disa nga projektet për banorët e Hanit e Elezit. Po është e kuptueshme kjo se Hani i Elezit me një numër të vogël banorëve, një qytet, po them tash e vogël, po problemet janë të njëjta si në çdo qytet që është i madh, themi Prishtina, Prizreni apo Ferizaj. Po buxheti është i limituar, është i cunguar, mos më thonë edhe i diskriminuar ndoshta nga vetë qeveria për të sjellë projekte jashtë atë grondeve qeveritare që ndodhë proporcionalisht me numërin e banorëve. Dhe kjo është një pengesë, se një sfidë në vete që në vërtetë po mund të arrijmë në objektivat tona si cak për zhvillimin e këtij vendi. Por ndryshe ne po mundohemi përmes organizatave të ndryshme ndërkombëtare, përmes OJC-ve të ndryshme, sado që janë projekte të vogla, po të thithim investime që qytetarët i ofrojnë spaku hapësira më komode, një jetë pak më të mirë, më të lehtë, që qytetarët ndihet
vërtet në vendin e vetë, ashtu se të ndihet gjithë të qytetarë tjetër. Kryetar, ka letër e që është tjetër. Migrimi i popullatës nga fshatrat e komunës suaj vazhdon me të madhe. Vizituam disa fshatra, numër shumë pak banorve, një migrim e keni në Ferizaj, një migrim diaspor, në shtetet e përëndimit. Qa për ndodhë? Si gjithë kënë Kosovë, në fakt, fshatrat janë shpëngur gati në qendrat matë mbaje të qytetës që është Prishtina, Ferizaj, neve më shumë të Ferizaj, nëse mund të temë kështë kushtimisht në ka dëmtuar me marrën e banorve. Po prapë, ndoshta më pak e dhimshme është, deri sa ta shkojnë në Ferizaj, po më pak dalin jashtë Kosovës. Kjo është një e mirë që mendojon është pozitive, po shpesojmë që të ndalin në Ferizaj e më stikin jashtë. Kjo është trend i përgjeshëm në Kosovë, kjo është pasoj e më vëshme do tjetë, ata që thamë të dhimë për zhvillimin ekonomik, sepse edhe pa njerëz, edhe zhvillimi ekonomik nuk ka kuptim. Po migrojnë, me gjithë atë e është kohë e verës, kohër ata që kanë migruar me herët, këta jenë në pushime në komunën tuaj. Kej bërë ndoni përgavite për mërgjimtare tanë? Po, me të drejtë, pyetja është shumë e rëndësishme këta që e bëtë për njoftim të qytetarëve. Ne kemi më datën 30 korrik një manifestim për mërgjimtare që zakonisht do vetë. Bile në vitin e partë të qeverisës kemi pas dy manifestime të ndara, në korrik dhe në gusht për shkak të pushime që mërgjimtarët vinë në kohë të ndryshme. Kësaj here e kemi me 30 korrik të përbashkët për gjithë që të mërgjimtarët. Në kodër kësaj da kemi një dit të festivalit ndërkomtar që organizohet në nivel... Për herët parë. Po, për herët parë, këto në Antelezit, organizohet në Viti, Gjelan, në disa qytete tjera, po në Antelezit dhe kemi me 30 korrik në kuadër të aktiviteteve për mërgjimtarët ta kemi edhe këtë festival. Shikues të ndëruar, për këto dhe informacionet e tjera mund të informoheni edhe përmes portalit tonë rtv21.tv. Mirëmbrëmje.